Në këto momente do të kalojmë tek zhvillimet e ngjarjeve kronikës. Gjatë fundjavës në zonën e Ndroqit është zbuluar një nga ato që njihen si shtëpi bari, pra kultivim i kanabisit në ambientet mbyllura, në ambientet e banesës. Kam në komunikim kolegun Arsen Rusta, ka detaje në lidhje me të se çfarë ka ndodhur, personat e arrestuar, ndërsa në ekran shohim pra se si funksiononte ky ambient i kultivimit të lëndëve narkotike. Arsen, mirëdita, të përshëndes, çfarë mund na përcjellësh? Aktualisht gjykata e qytetit po zhvillon masa e sigurisë për disa të ndaluar, përsa i përket operacionit Pinet, bëhet fjalë për Qemal Hasën, elektricist, Erjon Mema, faturist, nga ana tjetër Elez Kaplani, kryeplak, dhe Ardian Malliku, specialist i policimit në zonë apo në komunitet, siç është në pjesën e Ndroqit, pjesë që kapet me komisariatin numër 6, ndërsa Rodina Xhambazi është shpallur në kërkim. Reporti Zion ka mundur mësoj se prokuroria kërkon në masën sigurisë të arrest në Burg. Njëri prej personave të ndaluar bëhet fjalë për shtetasin i cili është kapur në kushtet e flagrancës ditën e operacionit, operacionit Pinet, ku është zbuluar ky laborator në pjesën e nëndeshme. Shtetasi Erbian Daja ka vendosur një garanci pasurore 3.000 euro për të hequr arrestin në qeli dhe për të marrë një mas tjetër, qofte ajo detyrimit paraqitjes apo qofte arrestit në shtëpi. Është gjyqtari Ardiana Bera e cila po vlerëson këto kërkesat prokurorisë për të dhënë një mas sigurie, ndërsa kjo operacion, kujtoi këtu, nuk është bërë nga policia e shtetit e cila faktën rezulton se nuk ka pasur DNI. Komisariati numër 6 ka qenë shërbimi çështje brendshme me ankesave në policinë e shtetit, i cili ka njoftuar komisariatin 6 se në zonën e tyre, ka njoftuar më datë 11 shkurt ora 10, po? Ka një aktivitet palishëm në një banesë, e cila është ajo e filmuar një ditë më parë nga Report Televizion, po e pamjet e cilë nga policia, është një banesë një kache, por në katin e nëndeshëm të saj ka edhe një bodrum në cilin Erbian Daja është gjetur ditën e ndërhyrjes së policisë, ka një numër të konsiderueshëm bimësh narkotike, po ashtu dhe një infrastrukturë e cila nis me lampa, me ventilator, me ushqyes, me freskues, çka kanë bërë të mundur krijimin e këtij aktiviteti të paligjshëm. Për sa i përket njërit për elektricistëve, ai deklaron që jo vetëm se s'kan pasur DNI, hera e fundit që kanë bërë kontrollin në këtë banesë ka qenë në muaj dhjetor, ndërsa në janar nuk kam shkuar për shkak se kemi pas një ngarkesë mjaft madhe në punë për të kontrolluar territorin dhe macat, por nga ana tjetër, në datë 7 shkurt kam pësuar një aksident dhe kjo është arsye pse nuk kam bërë më një kontroll në këtë banesë. Një banesë e cila fillimisht paktën prej më shumë se sa 15 vitesh është zhitur tek Zia Laja, ndërsa pronari i saj lishëm rezulton se është në Austri, paktën sipas dokumentave, ndërsa banesa e tij është dhënë me qira nëpërmjet një kontrate të rregull tek një zyre dhënies së pronave me qira në kryeqytet, por për sa i përket Rezarta Xhambazit, personit që ka marrë këtë ambient me qira, ajo është ende në kërkim dhe pritet ndalimi i saj për të kuptuar lidhjen me këta persona, lidhje me elektricistin, ku rezulton se të paktën me elektricistin ajo ka lënë një numër të saj celularit tek një market i lagjës aty, duke i kërkuar zonjës shitës të njoftonte policinë nëpërmjet djalit të saj. Një hetim i cili të paktën për policinë e shtetit theksoi nuk ka pasur DNI, ka qenë shërbimi çështje brendshme dhe ankesave, i cili më njëmet shkurt ka vënë DNI komisariatin numër 6 se në ambientet e territorit të saj kishte një aktivitet paligjshëm. E pikërisht nga kontrollet e telefonit celular të policit, hetimet po vazhdojnë pasi dy shohet se efektivi i policisë apo specialisti i policimit komunitet Ardian Malliku mund të ketë pasur DNI, por nuk ka bërë asnjë raport për policinë, të paktën prej disa muajsh, policia shtetit është në një kontroll territorit për tunele, banesa, magazina, me banorë ose të praktisora për të kuptuar nëse ka apo jo aktivitet paligjshëm. Ajo që ka pritet ndodhë të paktën si pas burime nga gjykata është se për Erblin Dajen do të refuzohet kërkesa për depozitimin e 3.000 eurove në formën e garancisë pasurore për të hequr arrestin në Burg për elektricistin i cili edhe në kushte shëndetësore për shkak të aksidentit të pësuar më herë do të vendoset një masë arrestit në shtëpi, do të vazhdoj procedimi në gjendje të lirë për kryeplakun e fshatit dhe për efektivin e policisë, ndërsa një prej elektricistëve i cili ka pasur edhe kontrollin aty do të mbetet në fuqi masa e sigurisë arrest në Burg për shkak se nuk ka raportuar një lidhje të paligjshme dhe momentin kur është bërë kontrolli i policisë, sahati rezultoni i vendosur ka dy linja, por nga ana tjetër nuk fat
faturon energji elektrike, çka do thot vidhej në mënyrë konsiderueshme. Po Andi. Persen, ndoshta ne këtë fenomen më vonë do të kemi mundësi ta diskutojmë edhe me ekspert në studio, po duket sikur ka shqetësuar dhe policinë e shtetit. Ka dhe një urdhër të drejtorit të përgjithshëm Gledis Nano për kontrollin e ambienteve të mbyllura. Po merë vërtet për masa më të mëdha ky fenomen që le temi më thjesht njët si shtëpi bari, po do thot laboratore kanabis si që kultivojnë ambjendet mbyllura dhe jo në teren të hapur. Në fakt përsa e për këtë teren të hapur që do ditë më shumë është vështisuar, nuk ka qënë vedëm pra do të konsideruar shtëpi bari apo laboratore kanabisi. Fokusi i shqetësimit policisë është konsumi të masi energjisë elektrike, jo vetëm në përmjet laboratorëve të kanabisit, por edhe atyre të konsideruar ferma të Bitcoin. Kjo është arsyeja pse një pjesë konsiderueshme territori Qipris, por i kalon në filtr apo në kontrol, pasi nuk ka të bëjë me kushtet atmosferike, siç mund të jenë sezonet e mbjelljes kanabisit apo një aktiviteti në terren të hapur, por në pjesën e brendshme të bodrumeve, tuneleve, mund të punohet thuajse për të 12 muajt, e kjo është arsyeja që është kërkuar një kontroll i mësishëm. Përgjithësia penale, pak në procedimin gjendet lirë me armën e dorzuar tashmë dhe dy telefona të marrë në dorëzim nga shërbimi çështje brendshme dhe ankesave në policinë e shtetit për efektive policisë do të zbulojnë nëse kishte apo jo kontakte me katër persona tashmë të proceduar dhe të shpallur në kërkim Rezarta Xhambazi. Të arsen për të kaluar një tjetër zhvillim